Universiteti Femia Goni ishte një koqëri bashkëbisedimit që Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës Donika Gërvallaçfar se zhvilloi me studentët e këtij universiteti me temën Kosova, sfidat, mundësitë dhe vizioni për të ardhmen. Në fjalën e tij rektori Drilon Bunjaku tha se fuqizimi i bashkëpunimeve ndërkombëtare mbetet synim i universitetit që ai drejton. Universiteti ka një vizion të qartë i cili ndërlidhet në fuqizimin e bashkëpunimeve të mëtutjeshme në rjedzimin e universitetit me universitetet e tjera ndërkombëtare duke përfshirë edhe diasporën shqiptare. Zëvendës kryeministria dhe ministria punëve të jashtme Donika Gërvallaçfarc duke ju drejtuar studentëve, foli për vizionin e shtetit të Kosovës duke u fokusuar në faktin që Kosova është rezultati shumë brezave të kategorive të ndryshme. Kosova është rezultat i punës shumë kategorive të ndryshme dhe i shumë grupeve të ndryshme. Në radhë të parë është rezultat i punës, është rezultat i sakrificës, është rezultat i sakrificës edhe në luftë, i demonstratave, por edhe i studentëve të cilët që nga viti 1981, disa madje edhe shumë herët në vitet 67-68, asnjëherë nuk kanë rreshtur së kërkuari të drejtat dhe lirinë për Kosovën. Por e kemi një kategori tjetër e cila ka qenë shumë e rëndësishme në arritjen e këtij realiteti që kemi sot, ajo është mërgata në numër të madh e Kosovës. Gjatë këtij takimi, ministria u surprizua me një poezi të aktivistit Jusuf Gërvalla, babai të saj. O nan, e votër braktisa një ditë, dhe lindje ishte vjesht, tani vonë të presin të korrat të brengat. Më pas studentët parashtruan pyetjet e tyre për ministrën në lidhje me temat ndryshme shoqërore. Gjatë kthimit të përgjigjeve, ministria Gërvalla u shpreh se për kundër dëshirës, është e vështirë të sigurohet progresi me njëherëshëm i shtetit të Kosovës. Si një sfidë tjetër është mungesa e akseseve kapitale, ku na si trim kemi vështirësi të sigurojmë pra kredi ose edhe kapitale investuese. A ka marrë ndonjë praktikë sikur në vendet e jashtme që e kanë e gjatë kohës kur studentët studiojnë e kanë edhe punën praktike? Kjo qeveri ka marrë pushtetin 3 vjet më parë. Pra, po e përmbyllim edhe një vit kemi dhe po e përmbyllim një mandat qeveritar. Një mandat qeveritar për disa çështje është i gjatë. Për disa çështje të tjera është tepër i shkurtër. Që në fushat, kujtohet presidentja e sotme Vjosa Osmani dhe Albin Kurti gjithmonë gjatë fushatës, kur është ajo faza e premtimeve të mëdhaja, që pasaj i harrojmë kur fillojnë punën, kanë vënë në pah që ka vetëm dy fusha në të cilat askush nuk mund të premtoj progresin e dëshiruar gjatë 4 viteve të para. Ajo është fusha e arsimit dhe ajo është fusha e shëndetësisë, sepse është e pamundur brenda një mandati 4 vjeçar, jo vetëm ti fillosh, por edhe ti implementosh dhe çosh rezultatin e reformave të thella të cilat nevojiten. Përqendrimi i Ministrisë së Punëve të Jashtme është antarësimi në organizata ndërkombëtare me fokus në Këshillin e Evropës, u shprendër të tjera ministra Gërvalla gjatë këtij bashkëbisedimi me student që zgjati për rreth një orë.